Ne do të filloj me njëherë ndërtimin e pikës dhe do të bëjmë dhe qëllimi është që në momentin kur pika do të jetë gati, edhe sistemi në fjalë për banorët të jetë i qartë dhe të mos ketë më asnjë ekuivok dhe ata që do të jenë përdorues shpesh rrugës ta dinë eksaktësisht që nuk do të paguajnë njësoj për sa kohë janë në atë zonë. Pra do të mund të marrin abone sipas sistemit që do të ndërtohet, ndërkohë që për banorët e tjerë, duke filluar nga ata më në nevojë, sigurisht që do të shfrytëzojmë më së miri atë shumën që ka përcaktuar kontrata. Duke marrë të mirë qënë që të gjithë nga mirë kuptojnë që investimet e kryera dhe i do vazhdojnë kryen janë të një rëndësi e dorës parë, qoftë për ndalimin e procesit degradimit, për garantimin e sigurisë dhe për përfundimin më në fund të asaj rruge që u la rrugëve edhe u kthye në një problem siç është kthyer sot.